Kjo është stacioni autobusve në komunën e Skënderajt. Prapa meje është edhe vendi ku ka ndodhur edhe gjujtja me orë në mëngjesin e sotëm. Deri me tash është mësuar se personat e vërpshirë në këtë konflikt janë pronar të dy kompanive të autobusve, të cilet si duket janë kapur për linja. Rrethorës 8:50 nga komuna Skënderajt, sot kanë ardhur tre pacient të lënduar me armë zjarri. Njëni ka qenë veç i vdekur për shkak lëndimeve në pjesën ballore të kokës, si duket ajo ka qenë edhe plaga vdekjeprusi. Ndërsa dy të tjerët janë jashtë rrezikut për jetë. Njeni ka lëndime serioze në regionin e barkut dhe ai është dërguar në sallë të operacionit për eksplorim plagës. Ndërsa një rast tjetër është vetëm me një lëndim të lehtë në regionin e krahut dhe ai pranohet në klinikën e ortopedisë, mirë po është jashtë rrezikut.